Gdej dhe shqiptar! Ah, si ma dalusha? To po, mërë? A, në këtë më kanë plagos! A mund është më shku, a ta mojnë më shku? Po. Ha, shko. Dobro veče, shqiptare. E, shko më folë serbisht apo më kepëm tuta? Alloj, shkoj pas, manin hiq. Po, po, po. Do vetëm rosa kisa një. Mi mrëma! Moni qëci, jena pikërisht te ura Mitrovicë natën e vitit ri. Jena tu e kontrollu terenin, s'ka barikada, s'ka kurgjo, që mund është me kalua në ure, që... Kudu... Që si ma, që apet mund është me kalu, Po nuk është esencë, esencë është këtu, se unë me urdhën kryeministrit kam marrë me lexu një deklaratë që e ka bon qeveria e Kosovës për pritjen e vitit ri. Deklarata thot kështu: Qytetarët e Kosovës dhe jo të minoritetit serb, për këto festa të fundvitit, ju lusim ta merrni gjakin me shti n'friz, ftoftni gjakin në mënyrë që ta ruajmë gjakftohtësinë. Sepse duke ruajtur gjakftohtësinë, do të festojmë në mënyrë sa ma dinjitoze dhe si i ka hije festat e vitit ri. Pikë. Pa martue, djem e çika, ja nuk bëhet Mitrovica, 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 ja nuk. Shuj, shuj, dresh, Shuj? Shuj, hik se s'guxoj me ndola neja, hik shko shpi, hik Rojo. rojo. Kush më ndal mu? O, hik se s'guxoj me hik rojo shko shpi. Çka më O, nuk guxon me ndola neja se nuk lojnë këta ndërkombëtar, hik rujo. Çka më interesa më mu për këngëtar të hamamit? Dem dal. O, dresh, jo këngëtarët, po nuk lojnë ndërkombëtarët. Se serbët anena janë të festu për vitri, janë të hongër shtrudle, e kanë thonë s'ban mi pengu ka të hongër shtrudle. Hik rujo. Nuk më interesa mu ka me dola ne, jo Ajvan. Unë e Oleksit ja kom rrotlu keret me katër rrotë përpjet, edhe ketë shtëpirat e Serbisë me mall ja kom rrotlu. Pa dol me hongër strudla sonte nuk e lo kur. Tani nonte. Dërgo. Zotni mos të më shtë me përdor dhunë, zotni. Po pse më mes me dal? S'guxon me dole edhe pikë, çka kemi lyp anena? Shpinë e kam anej. Kan? Shpinë e kam. A, zotit lash nash. Sa më ka dik boba? Ja. Pse? Nga, mos e ki shpinë anena. Po. Po të lo me dal. Amo shko ka dole se ka grupe kriminale anena, mundet me sulmu nej kush. Shko, amo shko tinez, haj. Po rrezik është, ha? Rrezik është po shko tinez. Ku i ka shkon? Në shpi. Në shpis. Ku pi shpis? Shpitem. Pa këtë shkua nej. Ja ne shko ti. O dresh, Ha. t'ja thojem ka du më shku në shpi. Hu. Pa ne pse s'po shkon në shpi? Po hu mos shko. Po. Jam të thonë shko, amo shko ka dole, ka dole. Shë mundet me sulmu në kush, ashtu? Gdej dhe shqiptar! Ah, si ma dalusha? Ko po, mërë? A, në këtë më kanë plagos. Apo më qanë në spital? Se më shko po? Më kanë plagos. Jo më për izzet zotit. Po, Allah, E shka të më bo tash, as po do tash më shkua në Mitrovica? Allah i shkoj e stutna. Ku shkon? Une. Po e vallahi 10.000 herë me të thonë s'mund është më shku. Allah i shkoj që shtu i plagos. Po e vallahi 10.000 herë me të thonë shko. Vallaj nuk tutna basha familje. Hajt, a mund është më shku, a ta mojnë më shku? Po. Hajt, shko. Dobro veče, shqiptare. E, shko më folë serbisht apo më kepëm tuta? Allah i shkoj pas manin hiq. Ah, si ma në msha. Ko bo, bre? Do këtë më rosa kisa në mjallë. Dobro veče, ja sam Dragica. Da, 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 Kako Šta ste? pa si man? Po thot, mirmrama o të thonë. Ja s'po thot qashtu. Vallahi qashtu tha bre hajt. E, une po vi prej qeverisë Serbijës. A ka këtu naj shqiptar që po din mirë me fol shqip pa bo greshka? Šta po thot si man? Šta po thot si man tash merre vesh vetëm. Kjo pasar pi qeverisë Serbisë, këtu më marr vesh me shqiptarët, asi, po thuj s'doj me fol se nuk është Hashim Thaçi, thuj këto s'du. Është, është, jo, që za krevato. Hej, ja, ma krevatën, hej! I za Hashim Thaçi krevato i setra. I Hashim Thaçi. Da, da. Da. E, une po vi prej qeverisë Serbijës për me bisedu se këta ndërkombëtarat po na imponojnë bisedimet. Edhe atje në Bruksel nuk po ma marrin vesh. Ha? Po ti bën pas kanë faj asu sen s'po të marr vesh. Man! He! Ka të thonë? O, e, po thot bre keni me fol për pikën 31 për... Ua, me s'ma pështilla burr, pa thuja mun me fol unë edhe kjem katër sy dikun që te përmas, edhe shka thuja Hashim Thaçit, unë e shlirova Kosovën. Izvinite. Largo veç pak se ti je i plagosëm, ruju. E, ti zoj, opa, motër! Ngëm! E, Ky, po dojnë për bisedime, po thot, a bane vesh ti edhe ti, në katër sy mu marrë vesh e me bisedu. A ka mundësi? Da, da, nema problema. Da, po thot, s'ka problem, po thot. Po hec më shka me sjell rrot, ta ka vi më ka erdh me kallzu. Hajt. E, se va ta lumta. O hangër dresh, ju hangër. Ai e dita Tahiri me krejt Serbisë, po mundet mu marrë vesh, po mirë vesh, jo dojnë me njëri tjetrin. Atëherë vazhdojmë me deklaratën e pavarësisë, deklaratën për mi festu vitin e ri. Pra, qytetarë të nderuar. E, se va ta lumta. S'ka mo? Shka se Hashimit, Serbia pranaj Kosovën shtet. Edhe se e mora ti Hane për hajna Kosovë, hane për hajna Kosovë, për hajna Kosovë, pavarësia. Ai. Po thot bre keni me fol për pikën 31 për... Ua, me s'ma pështilla burr, pa thuja mun me fol unë edhe kjem katër sy dikun që te përmas, edhe shka thuja Hashim Thaçit, unë e shlirova Kosovën. Izvinite. Largo veç pak se ti je i plagosëm, ruju. E, ti zoj, opa, motër! Ngëm! E, Ky, po dojnë për bisedime, po thot, a bane vesh ti edhe ti, në katër sy mu marrë vesh e me bisedu. A ka mundësi? Da, da, nema problema. Da, po thot, s'ka problem, po thot. Po hec më shka me sjell rrot, ta ka vi më ka erdh me kallzu. Hajt. E, se va ta lumta. O hangër dresh, ju hangër. Ai e dita Tahiri me krejt Serbisë, po mundet mu marrë vesh, po mirë vesh, jo dojnë me njëri tjetrin. Atëherë vazhdojmë me deklaratën e pavarësisë, deklaratën për mi festu vitin e ri. Pra, qytetarë të nderuar. E, se va ta lumta. S'ka mo? Shka se Hashimit, Serbia pranaj Kosovën shtet. Edhe se e mora ti Hane për hajna Kosovë, hane për hajna Kosovë, për hajna Kosovë, pavarësia. Ai.